Oficiri 24 vjeçari Forcës së Sigurisë së Kosovës Arlind Bajrami nga Gaçkaj Ferizajt. Pas 24 javëve shkollim në Akademinë Ushtarake Mbretërore në Britani të Madhe, e cila është një prej akademive më prestigjioze në botë, në një intervistë për televizionin Tema, tregoi për sfidat në për të cilat ka kaluar për të arritur deri tek diplomimi në këtë vend. Ajo çka ka qenë më e vështirë është ambientimi në kulturën ndryshme, në gjuhën ndryshme. Sidomos terminologjia ushtarake është më ndryshe. Dhe ushtria britaneze ka një gjuhë shumë më ndryshe prej anglishtes normale, kështu që kjo ka qenë sfida më e madhe. Mirë po, jemi adaptu shumë shpejt edhe kemi zahapin. Po, me konë të rajnjëm jashtë vendit, është një përgjithsi shumë më e madhe se me prezentu veten. Për arsye se e ki edhe një shtetë mrapat që ata të shojnë ty dhe shojnë Kosovën në ty. Kështu që është kon kogja një sfidë për me u dok mirë, për arsye se ata qysh kanë po ty kanë mendu që është Kosova. Ka pas prej instruktorëve atje që kanë qenë në luftën Kosovë, me regjimentet e tyre ndryshme, me misionin pashërujës këtu në kodrët këforit. Mirë po, tjertë si matëri, ata nuk kanë ditë, nuk kanë pas ide se që është Kosova, mirë po gjithë shka e kanë blejë prej neve. Që është kon një përgjithësi e dyfishtë, ashtu edhe për veten, po edhe për Kosovën, se qysh po performojmë atje. Oficiri Bajrami rrëfen edhe për një ngjarje interesante, që i ka ndodhur gjatë kohës sa ka qenë atje. 44 jave që jam kon atje, dykon rreth 12 jave jam kon teren. E prej periudës e teren ka shumë story që mujna me mundu, sa të është... Jërë një shumë gjona interesante që ka ndodhë, po janë kondë nga arkesa shumë të moja që njëri shetë halucilacione gjatë rënjimi vë atje. Ajo është diçka që mu më ka ndodhë për hëtë parë, më ka ndodhë vetëm një herë, mirë po më ka ndodhë aja që e këmë eksperiencu, jam kondë në roj, në malë, në shtërën fëshorë, ora 2-3 natës, edhe papritat më ka shfaq një gurka, këta ushtarë në palezë, edhe këmë zhvillu një biset me ta, shoku jam ka prejk në stop dhe tonë qëka i të folet me veti, mirë po në këmë zhvillu një biset dhe rjathshëm me një figur imaginative, me një gurka. Dhe thot, kjo është vështë si shambull e asaj që lodhë është shumë sa shumë mundesh me dalë me një bot tjetër. Diplomimi të Arlindit në Akademinë Ushtarake në Britani, mësë shumë ti janë gëzuar pjestarët e familjes të ti. Ata thonë se janë krenar për suksesin e djalit të tyre. Po, janë atë dhe të këtimit, kam të shëjtëmohë, si të bërënë, si kam në ide i kësa më po, po është nga cipë. Po, ko e shodë dhe qërë masinë, si general të jemë, kështë të zëzë, kështë të zëzëvishën, si gjërë jemë. Qa së ku në këzimë, së kërësatë ku në këzimë, ma më konë, shë nga cipërë muë, ndëjërë këtë. Kërë ka hekë zahmet, për të jam dhuma shumë të kazë ndrej. Ka hekë se ka shku i ri në spari, 5 vjetë më shtin klasë parë, tane i shkëj gjithë në shkëllë, kërë e kritu jam gëzu shumë. Isha Allah e gëzëm. Hatë të tina i kam pasë 50 vjetë djetë, këna bëni drejtë. Isha Allah e gëzëm. Ne vazhdimisht i në konë kontakt, me Arlindin edhe gjithmonë e këmë përkra Arlindin, onë edhe ketë familja jonë, gjithmonë e këna thonë vla bëjë furt, mundë sesh bëndurem, bënd sabër së kalën edhe këtë vështërsi që i ki, edhe ma në fond t'ja rriti, mas një sakrificet madhe që e bënë atje, e kurërzaj me suksesin e ti me përfundimin e akademisë atje. Arlind Bajrami aktualisht është pjesë e batalionit të partë të brigadës të reagimit të shpejtë në Gjilan, ndërsa thasin nga Akademia Ushtarake Mbretërore në Britani të Madhe, i është propozuar që të vazhdojmë trajnimet të motutjeshme aty.